Këto tanke të ndryshkura janë dëshmi e ekzistencës një bazë ushtarake në fshatin Mbyet të Fierit. Por përveç pjesëve të mjeteve luftarake të rënda, asgjë tjetër nuk ka mbetur. Ky repart me sipërfaqe 7.5 hektar ishte dikur një pikë strategjike ushtarake. Banorët e zonës tregojnë se shkatrimi i shrepartit ushtarak filloi më njëherë pas ndryshimit të sistemit për të arritur kulmin në trazirat e vitit 1997. Këtu ka qenë ajo qirina 18, ato komandë këtu. Ka me qirin të ata armatimin. E qonë atë. Të analizohes këtë pikë këtu. Po ku që ti sa pika kanë qenë si kjo, se s'kishe këta atere kënë në verit. Mbi 200 tanke në atë periudu demontuan dhe shkuan për skrap, ndërsa aktualisht këtu kanë betur vetëm gërmadha. E gjithë si përfaqe e kushtrihe ishë reparti ushtarak tashmë është në ruajtjen e banorve të zonës, ndërsa shteti nuk është marrë më me të.